Si unë ekonomi nga ABC News, zoti kryeministri pak më përpara në kryeministri ishte këshilltari i presidentit për sigurinë kombëtare, zoti Berisha Qiri. Ishte një takim që lidhet me ndonjë vigjilencë në rritje institucionale apo ndër institucionale pas ngjarjeve terroriste në Vienë apo për diçka tjetër që ju lidh ju dhe Ilir Meta? Ju faleminderit. Nuk e kuptova pyetjen. A mund na shpjegoni arsyen se zoti Berisha Qira ishte në kryeministri pak më përpara? Se unë jam roja këtu i kryeministrisë, unë isha në pezë, nga peza erdha këtu, tani jam me ju. Po nuk besoj që është një takim aksidental që këshilltari për sigurinë i presidentit jetë në kryeministri kur marrëdhëniet mes jush nuk janë si javë të rakis ju përmendni. Po nuk është një vizitë që ka të bëjë me mua dhe me zyrën time. Mund të ketë ardhur për punë tjera. Normalisht ka dhe marrëdhënie institucionale që vazhdojnë në nivelet administratës, nuk habitem me këtë pyetje. S'ka lidhje fare.